Mirëmbrëma, si keni qenë? Mirë, shumë mirë, faleminderit. Përshëndetje profesor. Mirëmbrëma. Oh. Si jeni? Mirëmbrëma zonja bukuri, syri yt janë shilezi, trupi ngjall plot heshi. Watch for përshëndetje profesor, më bën siklet. Po pse u vuret siklet shumë fisin shqiptarët dikur? Përshëndetesh me figurë letrare. Jo si sot që jemi kthyer në kohën e Homo erectusit. Përshëndetemi thjesht home, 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 home. Atëherë, një përshëndetje të shkurtër. Unë jam një profesor që merr me studimin e gjuhës shqipe për ardhmën e saj, lehtësinë e saj si dhe për ta ruajtur atë, pra jam një etimoantropolog. Etimoantropolog. Etimoantropolog, po. Po, etimoantropolog. Etimoantropolog, po. Profesor, si mund t'ju thasim pak më shkurt? Po, më thirrni emrin, s'ka problem. Profesor Sulejman Tjashi. Sulejman Tjashi. Ose shkurt, profesor Sul Tjashi. Emër shumë i ëmbël, profesor Sultjashi. I ëmbël, po Sultjashi i bie kanella, ne edhe po na bien lesh në këtë punë. Atëre, gjuha shqipe është një nga gjuhat më të vjetra që dimë, dhe unë përveç të merrem për ta studiuar, për ta mbrojtur. Atë, le të bëj një pyetje të shkurtër, të vogël. Po. Për ardhmën jonë. Më tregon pak, ne vim nga Ilirët, Pellazgët, edhe ne shqiptarët. Tullumt. Po, profesor, si e pas ke gojen? Shëqerë, e? O, diabet që nke farët, shëqerë. Atër, i lirët, si që dim, i lirët, pra, vin, ka qenë popull pagan, që besonë të këtoka, djelë, i zjarë, i rojë, e këto mundu aliqet, dhe pa thajmë, ishin aq të lirë si popull, sa që dhe në harta dhe toponimit, asaj kohë, shkruaj i lirëjans, pra, i lirëjans. Pa. Më pas e ndryshuan emrin, sepse i lirët të duan të ishin më pjellor, pra, pjell, plus edhe azgan, azg, pra, pjell, dhe azg, del, pelazg. Tullumt. Më pas erdhën romakët dhe ndryshuan si emër, na vun Albania, pra Albanians. A di njëri çdo thot Albania? Më ndaj çik Albania në dy pjesë dhe ma përkthe. Po lutem, po. Alba është nga italishtja, lindja e diellit. Nia, nea, ere. Lindja e diellit? E gjeta profesor. Çfarë gjeta ti? E gjeta unë, e gjeta ti. Tullum mua, jo tullum ty. Profesor, se nuk dha njëri tullumin. Pra, për italianët, toka ku lind dielli i ri quhet Albania ose Albania, ha? Okej. Okay. Tani flasim për diçka tjetër. Grekët e lasht, grekët, më saktë, kanë një minoritet në Itali, në Ancona, që thonë se ky minoriteti paska themeluar qytetin e Anconës. M'pëlqen shumë këto prallat greke. Po pse e thoni këtë profesor? Mirë, atëherë, çfarë do të thotë në greqisht Ancona? Kush di greqishtu? Nuk e dim. Çfarë do të thotë në italisht Ancona, përveç Ancora? Nuk e dim. Atëherë, kjo është harta e Italisë. Fali se janë pa bukë. Ke qenë me studime të thella, besoj profesor, apo jo? Me çfarë po merrni konkretisht? Po bëj një studim shumë të thellë, fal nëse bëni gabim. Po bëj një studim, edhe studimi quhet pse gjithë qenë të lagjës e kanë emrin Roza dhe pse të gjithë ata që kanë makinën pisë kanë emrin Gzim. Lajë, o Gzim. Lajë. Ke fal që nuk ka bukë profesor. Ishim pra tek Ancona, po, apo? Po, aty ishim, po, po. Ancona ndodhet këtu. A, aty është? Po, këtu është porti i Anconës. Po ta zmadhojmë çik në hartë. Ky është porti Anconës. Aha. Çfarë do të thotë në shqip Ancon? Si Ancon? Ancon. Cep? Është në cep, tullumt. Ja, e shef. Doni më për peluli? Jo, ja, po patjetër profesor, patjetër. Doni më për peluli? Patjetër. Doni më për gjëra shqipe? Shqiptarët i kanë dhënë emrin edhe rajonit të Kalabrisë në Itali, e di? Ah, kjo më duket çike tepër profesor, m'fal, me gjithë respektin. Jemi tullutën. Kemi prova, kemi fakte. Ashtu, a? Po, vajtë në Vlonjatë dhe zunë në rajonin e Kalabrisë, u mërzitën italianët. Shkuan e rrethuan e thanë, çfarë ka këtu? Këtu Kalabri, Kalabri, Kalabri. Ja ku ngeli emri. Doni me pilulin! Po, duam, profesor, duam. Pa, më tjo? Që kanë shumë interesante, profesor. Më falë, ndo një këshu e mërtim tjetër, apo jo? Pa tjetër, në Itali kemi edhe qytete tjera që kanë vërnemi shqiptarë. Ashtu, si për shumë, Bari, se kishte vetëm Bar. Shefti. Një qytet problematik ku mblodhën kriminalët, Napoli Belaja e vunë emrin si qytet. Iku pasaj Belaja, ngeli Napoli dhe... Napoli! Tullumët, si dhe qyteti ku mblodhën një dorë njërës ishtë të mënqur, Peskara. Ha, doni ma përpëlluin? Besë që po, duam, profesor, duam. Atere, vazhdojmë me diçka tjetër. Nga e ka originën emri i gurit çmuar të mërmerit? Nga lashtësia. Tullumët. Erdhën piratët në Shqipëri, filluan të merrnin shkëmbi nga masivet e maleve dhe barin shqiptar rrinin shifnin dhe i thonin: "Merr, merr, merr, merr." Dhe ku ngeli fjala merr, merr. Ha. Ma kjo? Doni më për pelulin. Doni më apo jo? Po apo jo? Po. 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 Do. Si i thon italisht merr merrit? Marmo. Tullumt. Vajtën shqiptarë në Itali fillonin merrnin merr, merr. I rrethuan italianët. Po. U pan ke shqiptarët thon: "Marmo, at marmo, marmo." Ja ku ngeli marmo.
Nuk më kishte vajtur mendja. Më fal profesor, po në anglisht për shembull që i thon marble? Shumë e bukur pyetja nga Salla. Ja, bravo. Bravo. Nga Salla, jo, nuk deri tek nga Salla. Falë, kam syze të gruas. Kam syze të gruas se fëmijët mi thyen në stadium. Ah, profesor, edhe tifoz. Hajde, hajde, Leshin. Hajde, futi kaç. Po, profesor, fokusoni te studimet. Po, po. Marble, i thon në anglisht. Po, po. Vajtë shqiptarët merr në angli. Po. Kupton? I rrethuan anglezët, edhe shqiptarët u pan keq dhe than, "Kena marbol, marbol, marbol." Ha, ja, nga kjo, pandaj. Do të rrobë me lulë. Po, jo, duam për këtë gurin jam shumë kurioz në fakt, di diçka se çfarë është. Si shikoni këtu? Është një gur me rrota. Ky është guri që është gjetur në luginën e Fanit, Mirdit. Mirdit. Po, Mirdit, luginën e Fanit. Po? Ka mbishkrime të vjetra që tregojnë se sa i lashtë është populli jon. Mbishkrime shqiptare. Po. Ktu, ha? Po, ja, këto shkrimet tuaja. Do të zgjojmë me thënë drejtën, e keni deshifruar ju? Patjetër që kam deshifruar. Atëherë, ato tre figurat e para lartë përkthehen në nun. Nun. Ato figurat e mesit aty që vëzhgoni me kujdes, është një parashtes e diçka e nuk e dim, po lexon AD. Ndërsa ajo në fund shkruan kot. Ma lexoj çik lutem? Nun AD kot. Jo, jo, ma lexo mbrapsht. Toke e xanun, toke e xanun. Çatëre kemi zën tokën. Çatëre. Ja, po, është profesor tjetër, është profesor. Bravo, profesor. Donë ma përme lullin. Duam, profesor, duam. Tani po iki, natë e mirë, a mund të marrë që këtë drasëm në vete? Pse mund, për qarë ju duhet? Se kam ca drasa mangut, natë e mirë.